ta në fakt në lidhje me lumturisë? Si do ta përkufizojmë? A mundet njëherë t'i japim një definicion lumturisë si koncept? Besoj të po, pra, me që është çështje sociologike. Shiko, unë them që për të gjitha gjërat ka përkufizime. Lumturia është një nga gjërat që akoma nuk ka një përkufizim preciz. Nuk e ka. Do të thënë ka forma të ndryshme për ta ripërkufizuar, sepse natyrisht të përkufizosh do të ta kufizosh, ta ndash atë se çfarë është në mënyrë precize lumturia. Këtu ndajnë, për sigurisht ndajnë biologët, psikologët, kanë mendime të ndryshme. Të themi biologët thonë që është një çështje që lidhet me gjendjen e brendshme të njeriu, dhe unë jam partizan i kësaj teze, e vlerësoj këtë tezë sipas së cilës njeriu ka pikrisht aftësitë e tij për të rregulluar disa nga këto hormonet kryesore që janë organike të njeriu, sikurse është dopamina, oksitocina dhe serotonina, që janë ato që njëra është lumturisë, tjetra është dëshirave, tjetra është kënaqësive. Dhe njeriu ka mundësi që ti rregulloj këto gjëra, sepse ka njerëz të cilët janë të prirur për agresivitet dhe nxisin kortizolin, atë hormonin e keq që ne shqiptarët e kemi me tepri, që është e vërteta që jo vetëm e kemi, po dhe e shtojmë nga njerë, dhe kjo bën që të na duket vetja që asë njerë si jemi të lumtur. Ndërsa psikologët thonë që janë rrethanat e jashme, janë rrethanat sociale, ndikimet që ato kanë. Pra, në një farë mënyre, me përkufizim, është një gjendje e brëndshme, është një gjendje subjektive. Unë mendoj që debati më i madh është që nuk ka rëndësi sa e madhe është lumturia, sepse ajo këtu është ajo gjëja që njeriu është në thelb egoist dhe thotë se jam kur i lumtur, me gjithë që në jetën e përditshme ka çaste të caktuara të lumturisë. Pra lumturia në total nuk është gjë tjetër veçse pikrisht këto çaste të lumtura që kalon njeriu në jetën private, në jetën sociale, të cilat ndikojnë në kontekstin që jemi edhe të sociologët, po besoj që të gjithë ndoshta këtu mund të përfshihemi në këtë pyetje. Sa ndikon shoqëria dhe kultura e vendit ku jetojmë në perceptimin e lumturisë? Pra, ndryshon perceptimi i lumturisë këtu në Shqipëri me perceptimin e lumturisë të njërit në Francë apo në Paris apo në New York? Unë, Rudina, dua të them një gjë që ne fatkeqësisht, edhe dua ta them sepse dua të jem shumë realiste, jemi pak një shoqëri viktimizuese. Pra, ne shikojmë gjërat negative në përditshmërinë tonë dhe në fakt një nga gjërat e bukura për të pasur, për të arritur pak nga ajo lumturia që ne duam, është që kemi një mendim pozitiv. Tani, çfarë dua të them? Janë dy gjëra që janë shumë të rëndësishme për të kuptuar lumturinë edhe për të shijuar lumturinë. Po, dalim nga konteksti sepse zoti u mbas pyetje, pastaj dalim. Janë e para, në bazë të kontekstit social dhe kulturor. Ndryshon perceptimi i lumturisë nga vendi në vend, si mendon ti? Po, ndryshon në fakt sepse varet nga perceptimi i mendimit kritik që njerëzit kanë. Në ratë të pare, e para është që nëse ne do zgjedhim të rrethohemi nga njerëz që ne na duam për atë çfarë ne jemi. Mirë, kjo është e përgjithshme. Po ajo na jep lumturi, pra ajo na jep për këtë kulturës tonë si popull, si vend, se ndryshon kultura jo me kulturën e një amerikani apo jo. Nga ndryshon edhe një perceptimi i lumturisë, edhe një europiani. Pra kur themi cili popull është i lumtur, po. Kemi të radhitë një renditje në Europë, goxha të shumë vëndëve, ne besojemi shumë nga fundi. Sepse ndjejmë dhe ta themi fjalë të thjeshta, pa këto përkufizimet e psikologjisë, do me thënë ne veshkojmë dhe shohim që edhe çiftet do me thënë të një moshe të tretë, kur ishe janë të busqeshur, në ndryshim nga këtu që ishe që kanë një portret të tensionuar prej shumë arsyeve dhe shumë shkaqeve. Mjafton t'i thuash një turisti që të lutem më bëj një foto, po t'jesh në ca vënde, europianet a bën gjithë qef, të përkushtohen. Po t'i thuash dy në Shqipëri që më bëni po të njëjtën gjë, do jenë shumë të ngurtë në ose nuk do të ndalojnë fare, se dhe kjo është shprehje se sa të lumtur janë, sa të qet janë. Unë për veten time do thosha që lumturia fillon që në mëngjes. U zgjova sot në mëngjes, jam në jetë dhe në shëndet, dhe duhet të jem e lumtur. Sigurisht. Kam rritur fëmijë dhe i kam mirë me shëndet. I kam të arritur aty ku duhet. Unë duhet të jem e lumtur, apo jo? Jam po përgjithësisht. Dëgjoj një muzikë që më bën të ndjehem mirë, unë duhet të jem e lumtur, sepse më krijon dhe një nostalgji të një kohe kur mbase nuk isha aq e lumtur, por ja po e dëgjoj përsëri dhe jam mirë. Dhe pse kanë kaluar kaq? Kam kaluar ca sfida. Unë i kam provuar vetë të kaloj ca sfida, edhe jam e lumtur që sot jam dhe duke folur me njerëzit. Kjo është lumturia në fakt, të lumturohesh për gjërat e vogla, të duash një kafshë se po shoh atje, është lumturi. Ato ta japin pa kufi. Ato dashurinë. Sikurse edhe fëmijët e vegjël
Prandaj, ne mund ta kërkojmë vetë lumturinë në jetën e përditshme.